Festën e Krishtlindjes e kanë uruar edhe drejtuesit e lartë politik dhe ato të qarkut të Shkodrës duke përcjell mesazhin e tyre në këtë ditë të shënuar për të krishterët. Kryeministri Edi Rama, deputeti Agron Çela, drejtuesja politike Elisa Spiropali si dhe aktorët vendor uruan përmes rrjeteve sociale. Kryeministri Rama zgjolli një tablo të rrallë të lindjes së Jezu Krishtit për të uruar këtë ditë. Me këtë tablo të rrallë të lindjes së Krishtit pikturuar në ateljen e Çetirve si simbol i dashurisë së Perëndisë ndaj njerëzimit, i uroi bekime dhe festa të bardha. Ndërkohë, deputeti i qarkut të Shkodrës, Agron Çela, shkruan: Në vigjilje të një dite të shënuar për besimtarët e krishterë, në të cilën lind shpresa, drita e jetës, më lejoni t'ju shpreh urimet e mia të gjithë banorëve të qarkut të Shkodrës dhe shqiptarëve kudo ku ata jetojnë. Gëzuar Krishtlindjen. Festën që mëshiron vlera hyjnore dhe njerëzore e që na fton ta duam njëri tjetrin, t'i gjendemi pranë atyre që janë në vështirësi apo nevojë. Krishtlindja është shpresë dhe besim, është ngjarja që ndryshoi botën. Shqiptarët kanë qenë gjithmonë bashkë duke festuar me njëri tjetrin e duke i bërë më të bukura këto momente. Le ta përcjellim këtë traditë tek breza të ri duke festuar e gëzuar gjithmonë. Gëzuar Krishtlindjen dhe ditë të bardha për Shkodrën e Shqipërinë. Me respekt, Agron Çela, deputeti i qarkut Shkodër. Drejtuesja politike Elisa Spiropali, gjatë urimit të saj, ndalet veçanërisht tek nëna Tereja që këtë vit Krishtlindjen e presin me foshnjët e sapo lindura. Ashtu si Krishtlindja është afrimi i hyjit me njeriun, po ashtu kërkohet për secilit për nesh të punojë për një jetë më të mirë e më të denjtë për të gjithë njerëzit. Gëzuar Krishtlindjen të gjithëve, sidomos nënave të reja që këtë vit i ka gjetur me foshnjë të sapo lindura. Prefektja Shkodrës Majlinda Angoni në mesazhin e saj thotë se ydhi ndritshëm i kësaj Krishtlindje janë sot fëmijët, jetimët, të moshuarit dhe të pastrehët. Ydhi ndritshëm i kësaj Krishtlindje janë sonte fëmijët, jetimët, të moshuarit, të pastrehët, të pamundurit, mjekët, infermierët, punonjësit e policisë që sonte janë në shërbim, të sëmurët, atyre që sonte nuk kanë pranë më të dashurit, ata që po luftojnë me jetën e përjetën në krye të detyrës. Duke ju dëshiruar shëndet, si lajt motivin e këtij viti, dëshiroj t'ju shoh drejt në sy për një Krishtlindje të bekuar, duke shpresuar që shikimi juaj të reflektojë ngjyrat e zemrës, i qetë, i qartë dhe i bukur, për shumë mot Krishtlindjen miq. Shpresë dhe dashuri për ju dhe familjet tuaja në të gjithë qarkun e Shkodrës dhe kudo ndodheni. Një urim të veçantë në këtë Krishtlindje zgjolli të bëjë dhe drejtuesi i grupit politik të Partisë Socialiste në Këshillin Bashkiak të Shkodrës, Edmond Ndou. Krishtlindja më jep kënaqësinë për të uruar të gjithë besimtarët katolik kudo janë anë mban botës, gëzime, lumturi e begati në familjet tuaja duke e përjetuar këtë mrekullitë Krishtlindjes. Ky urim u përcillet të gjithë qytetarëve të bashkisë Shkodër e Moxhër, pavarësisht përkatësive fetare, pasi festat fetare krijojnë atmosferë të gëzuar për të gjithë, ndaj dhe gëzojmë e urojmë të gjithë. Mesazhi i Krishtlindjes është rritja e besimit tek Zoti dhe respekti të ndërsjell tek njëri tjetri, ku Shkodra jon krenohet dhe shuhet për këto vlera të cilat edhe bota na i çmon. Edhe një herë nga zemra, Krishtlindje sa më të gëzuara, respekt për të gjithë besimtarët e qytetarët, u realizofshin dëshirat tuaja për një jetesë sa më të mirë dhe gjithnjë në harmoni e paqe me njëri tjetrin.